Ali don të përshëndes, ti ke biseduar edhe me mjek, më trego pak si pas tyre cilat janë shkaqet që ka kaq shumë raste me alergji ose në temi janë shtuar rastet e alergjive. Në fakt, pranvera konsiderohet si një nga sinet më të bukura, por që shoqërohet edhe me ato problematikat e saj të cilat lidhen më së tepër me alergjin, ku një nga shkaqet më kryesorja është poleni, pra ndryshimi dhe qelja e re e luleve që dalin pikërisht në këtë stin. Mjekët tonë që gjatë muajve prill edhe maj, ku është edhe sezoni apo koha më problematike në spitalin e Gjirokastrës ose në urgjencën më saktë, janë shtuar rastet e vizitave ku mjaft qytetar kanë marrë ndim mjekësore, dhe në qoftë se do t'i referohemi vetëm muaj që sa po lam pas, shifrat shkojnë në gati 1000 qytetar që kanë marrë ndim mjekësore, që ka do të thot diku mbi 30 persona në ditë, ku mosha është gjithë përfshirëse, që nga fëmijët e vegjel të rinjt, por edhe moshat e thyera. Janë disa faktor përveç se polenit që ndikojnë në këtë situatë, ku alergjit vinë edhe nga ushqimi, edhe nga ajri, ndoshta edhe nga tendenca e fundit që tashmë ka dalë pak në mod për apo trendi tek kafshët edhe kështu me radhë. Është pak e vështirë për të ekzaminuar tamam se cili mund të jetë shkaku kryesor, por mjekët thonë që në qoftë se çdo individ do të ketë skuqje të syve, ndryshim të pigmentit të lëkurës, të shtimat të vazhdueshme, sekresione e kështu me radhë, duhet automatikisht dhe menjëherë të paraqitet pranë repartit të urgjencës për ndihmën e parë mjekësore, pasi alergjit janë vërtet shqetësuese dhe jo në pak raste ato sjellin edhe lënë pas astmën bronkale, e cila në vazhdimësi për shëndetin e çdo individi sjell mjaft probleme. Ndoshta qelia në këtë periudhë polenit konsiderohet si më problematike, dhe shmangja dhe qëndrimi pranë pemëve në këtë periudhë apo plurit që ato lëshojnë duhet të shmangur nga qytetarët, të cilët konsiderohet edhe sugjerohet nga mjekët që të dalin shëtitje ose të preferojnë vendet e gjelbërta më tepër kur ka ajër të pastër, ose për më tepër edhe që konsiderohet edhe sugjerohet më tepër pas rreshjeve të shiut i cili ul polenën në zonat e gjelbëruara. Ndërkohë, ti ke marrë një intervistë Lidon edhe një mjeke, bëcel për Irina Lazrin, cila shpjegon edhe nga ana shkencore në fakt të gjithë këtë ndjekim. Aktualisht jemi në mesin e sezonit të madh alergjik, ku shkaktarët kryesor të alergjisë janë polenet e barrave të pranverës. Klinikisht pacientët vinë simptomat të rrugëve të sipërme respiratore dhe të rrugëve të poshtme respiratore. Simptomat e rrugëve të sipërme përfshin bllokim të hundës, rritet ujshme të hundës, të shtima, prurit të hundës, prurit të syve, lotim të shtuar të syve, dhe këto diagnoza, këto simptoma përbëjnë atë që quhet riniti alergjik. Ndërsa simptomat e rrugëve të poshtme respiratore janë koll e thatë kryesisht, vështirësi në frymarrje, pishkollime në gjoks dhe shtrëngim në gjoks. Dhe këto simptoma përbëjnë diagnozën e astmës bronkiale. Riniti alergjik afekton rreth 40% të popullatës, dhe për sa i përket astmës bronkiale duhet theksojmë që është sëmundja më e shpeshtë kronike në moshën pediatrike dhe një ndër sëmundjet më të shpeshta kronike në moshën e rritur, pra në moshën adulte. Dhe janë diagnoza të cilat dëmtojnë ndjeshëm cilësinë e jetës së individit. Ndërsa për sa i përket astmës bronkiale është diagnoza e cila ka edhe një rrezikshmëri të caktuar për jetën për shkak të egzacerbimeve, pra të përkeqësimeve të astmës që kryejnë pacientët kur nuk trajtohen ashtu si duhet. Dhe faktorët që kanë çuar në rritje në numrit të rasteve të reja edhe në moshë të rritur ka të bëjë me faktin e ndryshimit të stilit të jetesës, ka të bëjë me ndotjen atmosferike apo me ndryshimet klimaterike, siç është edhe ngroja globale. Mire, Lidon, të falenderoj për këtë raportin. Faleminderit. Shkëputej nga kolegu Lidon Berberi.